Mos po ndryshojnë pushimet tipike verore? Kjo është pyetja që po vënë në diskutim industria e turizmit. Këtë sezon, temperaturat e motit kanë shkuar më shumë se 40 gradë Celsius. Ndaj këto ndryshime të klimës, kanë ngritur shumë pikë pyetjen nëse do të jenë pushimet verore vetëm në këto 2 muaj. Spanja, Italia dhe Greqia janë vendet të BE-s ekonomik të cilat janë veçanërisht orientuara drejt sektorit të turizmit. Studimi i Komisionit të BE-s, i kryer nga David Gracia Lennon, analist për ndikimet klimatike dhe politikat e përshtatjes për Komisionin Europian, gjeti një mënyrë të qartë të ndryshimit të kërkesës turistike për Europën, me rajonet veriore që përfitojnë nga ndryshimet klimatike dhe rajonet jugore që përballen me një rënje të ndjeshme të kërkesës për turizëm. Sipas tij, ky ndryshim do të ndodhë në 2 faza ose në 2 lëvizje. Francezët, të cilët kanë vuajtur shumë nga vapa këtë ver, do të përpiqen të gjejnë destinacione më pak të nxehta, pra më pak drejt jugut dhe pak më shumë drejt veriut. Qoftë Franca veriore, por edhe në Europën veriore, pra destinacione që nuk janë aq vap në korrik dhe në gusht. Europa është rajoni më i vizituar në botë, sipas prologaritjeve të Organizatës Botërore të Turizmit. Në vitin 2020, kontinenti gjeneroi 41% të gjitha të ardhurave botërore nga turizmi dhe regjistroi 51% të gjitha të ardhurave ndërkombëtare, ekuivalente me 582 milionë turistë.